Qëllimet e mia m'i kanë shkatërrue mjekët zvicran. Do gabime tyve mjekësore, pa u koni, pa u kon i smut hiq. Për një kontroll diçka, po thuja kozmetike, edhe më kanë bo me ra në koma. Po, ju dash 50 litra ujë destilun për më ma pastru. Me bark të poshtë, pi poshtit, ty me shpola mu këtë organet mana që mi kanë shpërthy zort. Për mos me ba të madhe, kanë qu një një shqiptar, që tha puna korrupsionit, në zezë, më pare mu, më më qelë gojen, unë s'ja kom pranu ato, i kom inqizu krejt për mi gjysë milion. Qa kena diçka mongi që s'jena Zvicrë? Zvicra ka përmi 500 vjetë që s'ka luft. Ajo është. Edhe Gjermania në luftën e dytë botërore rrafsh u konë, po u ndërtue. Po Gjerman s'jemi, na jemi shqiptar. Së në bëmë Gjermana Zvicra, na? Ja, jo.